Vajzat, vetëm në t'jenë të ndershme. Jo, loj, që tash ma mirën. Mirë kohën atëherë, mirë tash. Po të komplimentoj, po të kështë të e E kom një pytje ma konkretisht. Të e morë krasi me të kalu me në qushin kohën, me tash. Aha, edhe në kohë të kalu me kom kalu mirë, jam të pozitiv, kom shoqëni, kom punu një kohë gjatë, shoqët e kom pas gjithmonë të mire. E qësh po të do këmë kështë qika të reja? Tash që jam në pension, lezër në shpi, punë të rretë punë. E kështë më përgjësi kështë qika të reja, qësh po të do këtë? Qika të reja të mira të gjitha, të mira. E mojnë vetën, jep. Unë s'kom kërgjë kundër vajzave të dalin e të shëtitën, po ma parë në të mësojnë e të kryinë, shkolla, ka tash fakultete, si mas dëshires, e të gjitha. I lusë të gjitha vajzat të shkollohen, se nuk bën pashko. Të shpesh dihet edhe më kritiku jo për veshje, një për shto apë dhe ndëmonë? Ska lidhe, veshje të thjeshta gjithmonë janë gjithmonë me të mire. Vajzat vetëm në tjenë të ndershme, punëtore, të respektushme, ato fitoj. Kush i ka metë, shumë mirë është. Kush i ka metë, që me bëhë? Epse, që shpër e dukën, përshama atë me të kalu, me në... Mirë, për valoj bre, mirë, me qëllu në vend të mirë, mirë me që musë me qëllu e, qa më ju bo, shola ka na fok, veç, ju e qika të krejtë. Ma të bullu me jenë kënë, pa jenë kënë dolë një herë, ka gja po qëta shapët jenë ordë, stabil. Stabil, jenë stabil. Po, ma mirë adën, se jenë kënë një farku e, po ta është qësh vje ku ha. A ma mirë atë herë? Jo, loj, qëta është ma mirë jenë. Qësh për ju doken, në përgjësi, femra të sot, qika, do më qika të reja është? Të mira, të mira, të shkollume. Të shkollume, që përdalim prej kove ma përpora është? Kove ma përpora, u kom shumë mirë, u kom edhe atër, po të është edhe ma mirë, kështë të mes me mirë, kështë të të është që me bo. Mira kua, kështë të punën, a mirë, kështë të punën, si që me bo. Mirë u kom atër, mirë të është.